Pas një jave pune, obligimesh dhe veprimtari, e shtuna ja ka lënë vendin plazhit. Bregdeti i Adriatikut është preferenca për mira pushues që zgjedhin të freskohen këto ditë koriku. Për shkak të vijës bregdetare me rër të pasur, çmimeve që i konsiderojnë relativisht të pranueshme, qetësisë dhe sigurisë, pushuesi zgjedhin të pushojnë Durrës, duke ruajtur kështu traditën 10-ra vjeçare. Këmohën pushime që një 5 ditë. Si po ja kaloni këtu në Durrës? Mirë shumë, uje nuk ka qaqë paq, ama shumë mirë shumë. Po ka muzika, po ka lojna, këta këto. Po knaqem, që me të janë të lira, po pa të ndekë mirë, po s'pa të ndekë dorim shumë kash. Mi të knaqër, qëtësi, a ka gjema mi se kjo. Përse ju zgjidhni të pushoni në Durrës dhe jo në një lethem në një plazh tjetër shqiptar? Qa që kena mundësi për këto, me falë realitetin. Ne pensionista jena, me në mundësive, ma me se thënë me kam të veta me orë, se sa me... Keni vite që vini në dinë? Unë qish në vitin 60 e kam shiju këtë plajin në kampin e punëtorve, gjithmonë kam më arë, edhe këtu gjithmonë kemi arë. Në 4 vjetë kemi qenë në kavalishenëse ushtrisë, këtu o kudo kemi qenë këtu njështë. Po Durrësin në pilqenë kështu, Durrësin gjithë vina këtu edhe kështu vi vardimisht e 20 vjetë u vina mos luftës. Shumë mirë, qëtë si, shumë mirë të kush, ta kulla që diskutuar në roja, ishe dhe letra që përndime shpet, se lezova në regullë, shumë regullë. Në pëlqenë gjua jonë është këtë në regullë. Si, duke në atmosfera, kushtet këtu? Shumë mirë, shumë mirë, këtë në regullë. Këtë që vini këtu? Pa, mos e 10 vite. Po jam kohën edhe në Turki jam kohën, edhe si në gjirë jam kohën, edhe gollim jam kohën, ama këtu ma mirë për më vjenë. Ujtë është ma mirë, sidomos si mirë dhe shumë mirë, shumë pasë edhe ma mirë s'ka ku me shku. E trepoja vinë që tu, po të shumë të 90% janë Kosovarë pe Macedonia që ka dhe Arabë këtu. Ditët e qeta plot diell, mundësin që ofron Durrësi për të pushuar me jo shumë investime, por dhe siguria në plazhe bën që pushuesit të bëhen rekomanduesit më të mirë të qytetit. Ata shprehen se qytetin bregdetar e kanë rekomanduar tek miqtë afërmit e tyre dhe se do të vazhdojnë ta bëjnë këtë. Këto vite ju e keni rekomanduar qytetin, le themi, për miqtë tuaj, për ta afërmit që dhe ata të vinë këtu? Jo, kena bërë propagandë gjithmonë, i kemi afru. Ja, se ne mohojmë këte, o të kuash diçka e mirë mirë ashtë. Ne këna po edhe jashtë edhe të Greqia, ne këna po edhe këtu e në shumë mirët. Po, edhe ka shoqet që vinë këto, edhe ka njëherë të akume. Kemi pëtu dhe tjerë të vinë përshën këtu. Po na vim shumë, ka kërqova, kemi shumë msafirë edhe shokë edhe vim, bashkë shumë të vinë, gjithmonë. Afër aeroportit shqiptar, bregu i parë i portit më të madh në vend, Durrësi mbetet sjellja e parë pushuesve këto ditë në Zeta Koriku.